library. I'm back. Çıkan uşak olmasın abinden. Apple abin tiri nado. Putça da Apple abin oku kamida ne adına bunu. Kuşa abi, Apple abi tiri bunu. Kuşa abi bunu nede? Ne de şöyle? Yo, çuna başın dedi. Yo, skim hapsen lo. Jo, me. Kuşa abi bunu nede? Jo, jo, skim hapsen. Okay, okay. Halit nuk di. O, Halit, përshëndetje, falenderit për 5 stars edhe Halit të pasaj. Nisëm, o, thu i vullit sa i keni derbin. Haliti me 5 stasa na përshëndet. Faleminderit shumë Halit, të përshëndetit që na si jeni. Sot kemi pyri qikën, a i kën goja vu. Mi mrama, qini. Gati? A shikon, skinin në reni me të tretin ma. Jera është të rejem dhe skinin. Bukur, vjet. Halit me 5 stasa, faleminderit Halit, ha? Ju të dhëmë, pas pa johëm. Tu i vullë e në derbin. Vullë e shë rikisht të mutë. Arbëri. Vullë e shë të murë në ka zënë korona, sot. Fala, falenderit Alitu. Ju bënd të fala Alitu të në. Rëzbër. Mua mi dhe nuk e di, ju të kemi... Merre defenderi, ma nuk e di, merre defenderi. Okej. Mbaj, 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 o bur? Defenderi. Defenderi. O qimi unë tre heri, gjuhet a kod, të të unë... Paka shumë i provejt gjitha këto, sa për... Parë, s'tim të më hetë. Më dhasë këtë. I rrash të herë, më mbaruan atë ato... Më mbaruan coinsat. Për e natë nuk. Vaj sa nuk bje. Sa të gjurë? He Haliti. Ore, Vulli Ljazi pyetë për së nga tregoj Vulli. Sa është derbi, shat. Tante është përndajnë trik live. Përndajnë live në mërë. Tap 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 tap. Për të kemi. Për shëndetit, o, për këshnik. Sa u këtheva në shmi, jo. I fotu mi e të rëgota me të shokun dhe tani. Me i këndoj a zjarë. Let's go. Let's go. Këtë anë që është më parëm, se së ne kemi edhër fare. Këbull. Dhe se ka shku... Pare dhe asë, s'kam bu më më fërë në nukë, s'kam bu më fërë në nukë. Shë si bua, bua nërë. E shë pisë të murë, e shë pisë të murë për lere më nga. Dhe më si jam mirë, nuk është, e shë të murë ka cajë korona. Krenshnik, jo, në TikTok edhe këtu nuk bënd, do të bënd në... Tani për momentin jemi Facebook edhe në YouTube. Kër shdoj shotgun, sa kam 2. Ka të mire njëri këtu. Që të mlosh? Në kilo. Kujdes, kujdes, e kina si bërë, o, djena, kina si bërë. Qa ke, Bullnet? Ka ka përona? Përshëndetje e balon, përshëndetje. Bëllaj, nuk kam shku me botet për korona, ba, s'mon me folliq. O, qimi, falemdrejt, qimi, falemdrejt atë për 3 stasë. Ma ho shqipru, në rrëzdo shtu. Qia, bro. A, YouTube? Qia si, bro, gjema, këtë jesë, këtë jesë një? Më vë gaming, viz, system duke, po e ma menu në. Unë kam hapën së tia farë, se të hapën në YouTube, vetëm kërë pashtë ditë e isha live në YouTube. Se kësha verë e farë. Ja, e kam të shkuat aty, shkuat si vje, ja, më vë. O, qimi, falem dirit, lështë, më falem dirit.
Qemi, falenderit për starset. 50, 100, 150, 200. The revived flight will arrive. Ja, shkëtu këtu njeri. Nga ju. Engaging the enemies. Dreqi dhe shmë huli. Reloading. Ishte ej, putin. Dore qimi, falem në rrit, shumë falem në rrit. Zodit ishte sopë. The final. Nuk e në tregojë jo pëse. Okej. Reloading, cover me. Mire, kaluat ku se pak të ju. Në gjuaj di mu. Po, nuk e di na vajti, se e pash, po nuk e di... Së po e shikoja gjullën ma. Ti e troku vetën? Ajo. Po, Elia, se a i ke këtu edhe, shko ku u lecon kjo... Një sekundë, se të më vranë, se më vinë, këtë më vinë, këtë më më afrojnë, se e gjështë tri. Ja. Pasë ma kura maku ne? E, po, po, e gjithë e mërë këti vrava. Më ka dalë 4 rejre e kërë mërë, se kam blerës një. Sa ki një, në ti e ke marë. Për zotë në mërë, jo? Nuk i një e nuk? O, ja ku e ke këtu, o, Elias, të kjo platforma që thotë të banët e Code Mobile, më viz, Porsche, vë viz, Porsche, Code Mobile, të të do e ketë. Eshtë edhe e TikTokut. A ty e gjenë kolaj. Më më gjuaj muare se ka mua bet me Elias. The airdrop is coming. Mene në mësë. Të ta qënë që të YouTube. Një milaj. Prisë të ta troj. A ti ty? Ero. E helikopteri. Elias, të njemi një tu. Elias e kemi kështu. Më se viz poshtë, vë viz poshtë, Code Mobile viz poshtë i të. Pershendetje gjysë të i vë. Ha? E pas kam komet link ashtu jo, përse e kemi njës të lajtë. Pa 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 e bravo të mitin. Ja ta, ja. Në qas ku thash. Ta kam të shua linku në ty o Eliasin, a vrapën.
the jump leader. Good luck. I'm the new jump leader. Holy, they're alive. Edhe si mi pas përbet që t'in qimi. Të bendot kopi, vetëm se e klikon. Unë ta klikosh më duke të i lesë. We can land here. Dukë nga që e kam e blokuar në to. Nga që e kam blokuar linket, kush më ndrygon link. Për shtë link që më ndrygon e i kam blokuar në daj nuk e ti. Hake. Pa është këtu e, është kuja ku është tabela e ajo. Kulizon shampanët është edhe ajo atë në gjithë. Supply box here. First blood. Supply box here. Oh, keep us hungry, it's hungry. Yeah, I don't want to zoar. Elias. Changing mag, cover me. Del, Joe. Vary the new viz post, utem rava. Elias, try it. Rof, unë se dhja se beja, unë nuk e dhja se isha live një tupër, unë një dite e pash, pa dash. E kësha dhe në linkun këtu edhe nuk e dhja se isha live një tupër, pa dhe marrë li. O vull, jam gjënë. Tu yang lagi. Ah, okay. Korrit që këtu se Renato s'ka internet. O, ti më falem dhe të lakit. E, lëvizit. Ja, dhe alit.
Po po, ja kam edhe itim. I kam edhe ato itim, nuk edhe kam vendu. Pruda, Pershendetje, pruda. Qoperi, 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 qoperi! Zes ka për gjithë, dhe ka për gjithë, ja. Dikën që. Kape. Engaging enemies. Prop tell you brought you. Enemy vehicle is nearly done. Enemy down. What's up, doctor? Hey, pun s'kam fishtik. Un shotgun po përdor. Unë me shotgun të pikë derë. Supply box here. Drop is coming. Yes. We have the drop is. Dalloy. Digo. Supply box here. Unë s'kam fare.
Fash edhe një tjetër motor na ikuke. Ti kujt bëse ka vënë mbas, vëgë di shoqë. The revive flight will arrive in 1 minute. Po ja. Po shon, dishi. Ti o nubi guash Renato. Ata ja vet shogani gold. Supply box here. The airdrop is coming. Engaging the enemy. Enemy down. He played practically almost the gunner. Yeah, I'm very cage. I should say cage number. Almost ready. So fight there, almost the gunner. That was posty. Must say, but this is Dita Berdori. Nemamu. The airdrop is coming. Oh, like dark, Cobra. Who is that? You're a motor. Oh, AP, Marigan, she's a bonus shotgun. A pass. AP. Eh. Albi, I'm going to bring you a grenade. Here. Albi. Oh, Shoki. Are they in my main drop? Pa. Pas ka njërës prop. The airdrop is coming. Enemy down. Eeeeee, hit, mërë pash. Lej, kam të pësën e gjithi sniper. Adi not drop. Erdo Gina dropping up, bro. Na e dropi këtere, na të vajtë. Opa, I hunger. Ok, hako lajti. Kush, me? Kam o si, vla, se kam gjujt kopili. Kush, me kush? Kush, kush, tere, bëjme shtë. Presta cair do bomba. Enemy vehicle is nearly done for. É o liar, me puxa. Engaging the enemies! The airdrop is coming. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. Enemy down. The revive flight will arrive in 1 minute. Supply box here. Terminal
Ti me shku në shkua. Ta të vetë arriva, ku ka një me shku. Të të prapë në? Po. Vajte me bomba në muti. Të vërën rrët për. A, i ke bërë e vizita, se gjo është shumë rënda, va. Shumë kishi. I ke bërë e vizita. Nesë le kam vizita në shku të mjeku. Nesë le kam, të mjeku në shku. The last revive flight will arrive in 1 minute. Vizita, unë e kalova në shpi dy erë. Të vetë asë njëre të kërë. Po, unë shumë kishi, unë ka bërë në shumë shtinjët. Shire kur rinu, shire kur rinu në stop hapo. Bravo të zemë. Shake të shima amin. Edhe mbrapa kemi njerëz akoma. Roger that. Ai merrem me këta farë më. Find the hacker nearby quickly. Yeah. Engaging. I'm hurt. Changing mag. Enemy down. Enemy eliminated. Po pa pasha ti po gjoja pas më lindë kjo e drejtë hak të nxirë të hakun ai. Më pengon të dhe në gjoja tjet. Unë e dralino... Gjoki... Shku e dralino. The airdrop is coming. Unë e gush e dralino. Jo, la jo mbaje, nuk... Qare ulli me mërë, smajk. Ashtë të ka jo. Nga të gjujë në. Le se vrasë unë. Jaku janë, këtu janë. Ma, s'pa e me mut me sniper në qatë ti rrishtrirë më shok. Shkibarë. Në qatë ti e ke? Rësht 3 nuk le dhist. A është një në qati e është shok. Unë thëmë qati e edhe. Malën ka orë tjetëri poshme në shumë qati. Po lërë të më poshme dhe është tjetërin për qati e është 3. Nuk le dhist, ja ku gjuha në koma. Qas kut. Mërë kam në gjithë, kam janë. Orion, përshëndetje, si e, ku je e burë? Qo që jeri në Amerikë? He? Amerikë në Amerikë. Përshëndetje, Orion. Orion, një për. Kënë që ndjesë, është më ashtraj me makinë, si bërë të kuga. Qo së da një ka makinë në vi. Po të gjuhë. Majdës, majste. Aty ti. Shprin, të do. Bravo. Ajde marri gleda, bërë më fjo e lehtë qalimi për lehtë. Ti Renato. Që dëm? Renato, fitan dojën, jabë një mi... Renato, fitan dojën. Po. Jabë një mi follow. Një mi follower ku, në TikTok? Jo, një porn.
E, djema, falem dhejt plaket. Po Gjuni, mo Gjuni, që një të bote like, Gjuni na i sen? Kje bole Alex Lisha, Gjuni mo, Gjuni? Gjuni mo! Gjuni mo! A e peja ti i shoku të në, po që nake kisit dhe? Bo... 1700 mish në vajtër. Kujt more? A ti shok? Që osa pasta ati? Jam të luftu njën e tjetërin, kut e këtë? O, smaki, smaki. Pum. Da të lakë është kapë, mërë. Po, sa bukuri ka e ikë, ushtë. Po, gji? Gji. A e shtifni, mërë, kushtë është Renato? Kushtë është Renato? Madrid Petova, o, Madrid Petova, vale me ndërët. Madri vedova është unë është Lajoltit. E di, e di. Edhe ti do njive se një me Renato. Ajde, shroko. Ajde. Ej, është në prit një ljadë, jo që në. O, arbit. O, në dhe dhe se më pritë një ljadë, parë. Ok, falenderit Arbri. Respekt, ulla. Erdi gjasi, hajde gjas. Erdi. Ka agush ka erdi gjas në ubi. Pershendetje. Që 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 shif korona dhe... E din shka. Ditën. Jo, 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 besi shref kulla, shref kulla, shref. Atë malat voglu. Këto se jemi... Shto se jemi pak si live. You are the jump leader. Good luck. Këto shë ti si maligoptera. Aviona, aviona, pastrove pistën ti. Jo, ka në korona, dhe s'mon, shoferat s'ka korona kanë. Lëherë korona, dizem ke... Nke tre aviona. Bune? I ka ngell 3 aviona të blokum. Po, allo, dhe vinë, ma mi dhe vinë i Luanë ma shpejt. Po, ku haj drejt Luanë i se më ka dal në ndrë, mre? Go, go tu, go tu. Nese pra ma ka në shëgoj jem një më të gjithë natës, i loj. Edhe? Apo, ajdi, më bëvi një shërini. Po, ku haj Luanë im se? Na? Ku haj Luanë im? Po, aty të vi Luani jëtë dhe vi Luani ati, vi Luani dhe vi në ti. Kur të vi Luani im, dhe vi unë ati. O, sa Luani ati kam të qëhu t'ilë ati t'i flokë grisë kjo. Kuj kemër Luani ati jo shok? I kam të qëhu këshu më shëdit. Masi ke njësru në kemë, në s'kan ardhë akoma, se s'ka mundësi. O, da, në Amerikë do me anje më ardhë, se në du Luani atë. Mi, mi. Mi. Jo, shmonë, allo. Jeve mi ka premtu një Luan, Luan, Luan. Aj Luani pa më hangë. Sa të vi Luani këtu, më hangë Luani. Ndo këtu, ndo këtu. Funë e muajt. Funë e muajt. Ma e menë se të shkuj. Ndo këtu, shkuj e se lajt i e. Pasha gjallit që kam shpi. Pasha më rrë që kam i ndjesi. Jede, jo, vërë. Kjo kamat af Luani. Jo, okej. Do vi live, do vemi ndjeshim në njerë. Me bari spin recordit. Me muhin, qka duesh bëti. Okej. Besë të me li shumë e Dardanin edhe kam në jatë. Okej, e kam shkrujt. Fund muajt, a? Fund muajt. Ta e lata sot e Elias. E që edhi Luani e i sot. E kuk bari spin. Me në shkurt e ka plan Luani. Bravo, Elias. Me së të nën. 31 shkurt. 31, të të njësë edhe unë. Në të një birë mas 4 vjetë, mas 3-4 vjetë. A u ka plak Luani, s'hecën ma? Se e ka të madhë, e ka dhe hecën ma shumë atë poshë. Po, këtu dhe shpjet duka që paska njerës, ti ka mërash për. Ti ka së mërra dhe të arë. Ik Luani! O vullu, pëse ki i grande larë në dhe të këtë poshë? Jo i të fortin e larë, unë janë lobë. Po të fortin e vullu imi gjithë këtë poshë të ejerë?
Po çaj bëj një bosha një shtëpinë në anë, se nuk e kam mballur sikur shtëpinë. Po të punoj të lëfoj avant. Enemy down. Mara, am bara ka fshi të bëna vaj, sa ti fush. O mali denim lëre ke. Hajde, hajde këtu, hajde këtu. Hajde këtu. Ja, mira, iki se kam kloma. Ti kam çu këtu? Jo. Ma gjen. Ai. Ai nuk bëj valoni, kishë blet telefon të ri. Po, të blet telefon të mirë, po. Enemy down. A duksë. Për ka nuk ishtë në lost. Ka me blirë unë jetë qëllë apë. Po. Se ti e ke, bu? Balansu e leka. Për... Me përdojrë ata triggerë me që përdojrë koto. Ajde, shë qaj. Ti nuk bje, se si përdojrë? Jo, bro, po ma li, ma mi luj kështo, bro, pa ta. Jo, bro, li da mori qdojrë. Ka e vlak, e? Ke ka Black Magicin. A Red Magic, e ke Red Magic o Elias? Red Magic. Po. Edhe nuk e përdori ata trigger, ata që janë. Pse? Zban? Jo, zban, do me dit. Ore! Nuk është do me dit, po... Shtu o vulli, pa i përdori ata, të dy vista që i kam lart, i përdori... Po e rion, që kemi ju? Ju përshnete rion, në së të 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 Aso 4? Di si për ti poshë? Ti që la e që mirës ti e di si dukësh? Ha? Ara, nga unë më t'i esho? Me bo aimin edhe me bë reload. Po, që dhe ma shumë? Gjithë që ato opcione nuk që mund t'i bo ma të gjithë. Po ti nërë, minoj nërë që që një estrën. E vërë asë jo gjuhë pa mirino. Të mërë e kamionin. Po t'i jenë nuk e vull. Nuk mund t'a platë. Revive. Qa platë? Revive për para. Në mërë makinë, një kujtë. Plera. Qopër. Po shqipe hi. U hof. Mbi kishë. Një, si për kishë. Mbi kishë u hof. Po pse u hof e... Qa patë e gjadi? Ko e dollë në loja? Më duke se ta mundësi se u fte. Mësë është të brenda jo? Tu. Engaging the enemies! Enemy down! Enemy eliminated! Supply box here! A i da vru fa për... Reloading, cover me! E rosh, ti në odi dhe këtu më batën që në lartë. Makina. Supply box here. Që një streamer mod. Makina. Tu të shpirë. Po vjen dhe rruga, vjen dhe rruga. Po të vetë këtë arë. Po e rionë, mërë më atë kamionin arë. Jo, kam arë të përkëllicën. Jo, ka bërë kamion shumë kamion të mi. A e rionë ja, për realitetën është shumë loj. Në realitetën është të brenda, Okej. Këtë alështë. Enemy down, enemy eliminated. O, kod Venom, e kam një të kam TikTok. O, brejde, no, rëna, e. Se i gasim, vaj se gasim mu. Në stendor, po qënë, al kanë hap të upgrade-in. Me i së kanë gjemi motor. Por e atë gjemi makina, vërë, me sot t'indre t'je. Ta pas ke hikë. Por lënjori motor. Lënjori motor, të. Hajde. Hajde të në të dy jemi, rëna. Ata kanë një ikur. Poshë. The airdrop is coming. Ata e kanë Unë Në, pa t'i e kemë? Kullit e mi
Njëri eci edhe një poshtë. E, po nësi shikojmë e shok. Edhe njëri shumë e ninja është beshë, si ninja. Ta vrapë të tumë dhe, kjo janë 4 këtije. Të lekë nga vrapë unë një ju. Jo, unë ju e Liazi, ju, Renat. Jo, rrëse një kam vrapë. Qo peri për vrapë. E për dojtë me ikësi nga vje zonët. Në zonë. Në ikë. Pritë jam edhe unë tu. Sër. Stuar. Hajde bulli. Zor. Hajde se jam unë. Ja sërë, kutë në makinë. Se do një pare loj në makinë, hëlla. E kemi elektron elektrike. E kemi shu... A, shu... Pëci... Pëci. E jo, falem bërë. Në lithik. Ta përshinë të ka 53%. The airdrop is coming. Po, Erioni. Bombonja. E tash igra kamioni, dhe se po. Ka pas kamioni. Dhe se mirë që ka bono. E ka bjeri kamion shumë të bukur. Nësa kolë se ka bërë? Nga to volë vëtëm dhe... E? Nuk e ti. Nësa kolë se ka? Vetëm kokën kam parë, se kokën mejo, përse ato nuk mejo, vetëm koka di. Ah, okej. Very nice. Por e se ki kamionit ka punu më parë? Po. Të shpullu më vetje, qka? Po, kështu është, me këmë mërë kamionën edhe për vete punon, o bu? Vete mërë... Po, ku është në shtetit? Vete gjithdo vete mërë ato... Trailer dhe vete. Trailer dhe? Në bëjë këtë trokë dhe si vërë. Në bëjë këtë prave likë. Këtë sniper kamen. Fuck, që mora. Kur që të nëzbitë, më liber? Ti mu që mora kamioni, por... Do me mëllaru se shteti. Për taksa senet. Po, mime, tak normal e këtu... Lënë këtë pusht, pat. Iljasat, atë tjetë për mëllë? Para me ikë. Pas të gjerë kam të kërë magë më kërë në dronë ka la atë karikatorin. Kërruke. E kemi i makin këte. Enemy vehicle is nearly done for. Gjej dhe une. Full team ta la. Dark. Këtë tjetë e më poshë marrë glenë, këtës. Defender. Këtë tjetë e ke. Super. Në që ti poshë ti nubë, që i gënë kod në kod. Bot.
But for other noob, but the hand. Ali jest będę na szkody. Nie mogę mać ten kalosz, tam to ona by. Kisza kłosy, mierdę bym dżunę. Wydziusz. Gdzie jest ona kabne? Czy jestem mądrzysz? Ta shumë sa u bena, ta jelu me helikoptera me të gjitha. Li tani i funda e të. Po pësë nuk e di pse i këtë ju ande në i këtë, unë s'ka mora vërë se ju ndavë. Po ka i po përti vetëm, që ati boja. Êshtë një aty të bërë kam. I ikën e dhe se njëzë, ikën zona. Jo, e kam një këtu. Kapi, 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 lesë. E kam një këtu. Son. Enemy vehicle is nearly done for. Changing mag, cover me. Yes, I guess I've done. Reloading. I drop out of the burst. Не паш нет, Ляр, что будешь? The revive flight will arrive. Стас, and you are far. Ta se pash parë këmë erdi, i ruash atë tjetër edhe këmë ninjës. Thamë nësi. Bravo, të do. Plakën. Plak, plak, bëj plakën. Mësë shkoni atë i vetë më baroni lojën. Jo, ti e lërgës, kapën do të më dyre, bërë. Ti dhe i marim atë drope dhe dje. Merdi me ninja i mutër kur së të vërër e farë, isha duke rrëtë të të këmali. Së ndjeva farë të vërër. Që po është? Bot, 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 lërë, mështë të gjuhë, mështë të gjuhë, bot. E gjuhë, pritë. Bot, e, bot, është gjuhë. Sekundë. Jo, së që ka bot, që ka lëtarë, e që vrave njërë vërëja, ku është ti të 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 E kam i shokon që s'm leja. U të vete unë e burë. Ammo here, ammo here. I pulis e teri zonat mytë. Diku të vete. Ta pizona vëllë pejtë. The teammate has scanned your dog tags. Wait for the revive flight. The last revive flight will arrive in one minute. Thank you. Supply box here. Thanks. E që vajt jo, rajt, të të kisha kohë të luaj, anë të rejshin kisha dalë për kafë me atë shokun atë. Ne jesë dojë qëmë gjesë, 4 orë lajt do bëjë njësë. Edhe vulli dhe shpisa eshi së murë, së petën punë. Reno, kujde për një e po snipe? Se dhe marrë të drogën e dhe, që se gjenë e snipe dhe. Qatë majtë e vërë, të ishë natë. Ego i këtë. Shit, ka parë. Janë dy, një aty drejt, një në të majtë. Kjo ku e këtë ku ishtë? Ti vetë në jende pistolet e vrasë do të po? Dy vetë e revive. Vulli era të ty. Ej këtan, fatë se, gollas, ku njërë burë? O, snipe më rogë, o bro. O, sa i kam gjujt, o shrok, nuk di sa i kam gjujt. O, fatë se, nuk di sa i kam gjujt, o shrok. Në e ka burë të bërë dhe. Bro, nuk vëtë të shumë ma flosit aje vestën, ketë snojpe, pe larte.
Hajdes. Një gabim bon, vulli i gëndoja. Aty rri vulli. Dhe ma redhe, anë o shpejt. Edhe këte, edhe këte. Nuk dregji. Gjujt. Tjetri. Ki dhe pash. E pe mërë si nuk e kapët e fare, i. Se kam gjujt. Po që ishte fnega e burë. Efe nega, i mu të se që robi kjo së mla kohë farë. Dhe rë nub. Unë s'kam kohë me më duhet t'iki. Ok, qau dhe shumë, këllo është mirë. A, të duhet t'ikit marë shumë asë të bat qau. A, të dremin nesër prapë. Gjesë. Qau. Falem, do që në i ka, dhe kalon e mirë, dremin nesër, dhe sot s'kemi shumë kohë me lujtë.